dhe mirë se erdhët në vlogmas numër 2. Sot erdhi momenti që t'ju tregoj çfarë kam marr, produktet që kam marr dhe përveç produkteve kemi dhe kalendarin e Charlotte Tilbury-t që mezi po pres që ta hap. E bëra unboxing, po mezi po pres t'i hap një nga një të shoh se çfarë produktesh më kanë ardhur. Dhe t'i testoj të gjitha ato me juve. Si fillim, duaj që ta nisë të video me disa produkte të cilat më kanë ardhur një bashkëpunim i cili kompania quhet Nudita, firma e quhet Nudita. Edhe... Sot thashtë që ishte jo aty shkokoja. O koko, që bënë aty ti mbas televizorit? Hajde shpejt, se du së korën ti shpejt. Dina, hajde, dil koko. Wow. Tonë? Më la me zemër. Pra, si që po e thosha, do të regoj pak disa produkte të cilat më kanë ardhur nga Nudita, edhe të cilat nuk e kam provuar ende, por do i provoj dhe do ja lëkuj që t'i shifin edhe si porin në trup. Ok, ja ku janë, të treja, janë tre produkte. Këtu kemi dhe një letër falenderimi. Dhe unë i falenderoj shumë që më kanë kontaktuar për të bashkëpunuar. Edhe do të tregoj një nga një se cilat janë fustanet. Janë disa fustane për natë. Nudita është një firmë e cila mban rroba të cilat përdoren në dark, por janë disa gjëra të cilat mund t'i përdorni edhe poshtë, për shembull, një nga këto produkte është një bluzë më kar, të cilin mund ta përdorosh edhe poshtë një xhakete për shembull. Por do ja tregoj një nga një. Pikë së pari është ky fustani i Nuditës, i cili është goxha i bukur edhe ka këto detajet këtu. Shikeni. Super i bukur. Shikeni se sa elegant që është. Është material elastik. Kjo pjesa këtu nuk është, do të thënë ka një sfungjer të hollë. Edhe masa është kësa. Tani, duhet të nëcitoni, sepse Nudita ka ullje, ka skonto, discount, për të gjithë. Në qësën do të kemi një discount kodë ju alë këtu poshtë, por di që do të startojnë ulljet nga data 4 dhjetor, dhe mund të nëcitoni, sepse gjatë çmimet janë super të lira, dhe të bëni blerje tuaja. Pra, kjo është e një fustan i natës, i cili goxha tërheqës, do thosha, edhe këtë leopardin që ka, edhe këto detajet. Kam një fustan tjetër që duhet të rregoj, i cili ka ardhur bashkë me një varsje, dhe është goxha e lezetshme. Kjo është varsja. Shumë e bukur, dalë ta hap që ta shifni. Është kjo. Shumë e bukur. Mund ta përdorni edhe pak të fustanet, veçmës për kur dini në darkë, në pub ose çfarë doni. Ky është fustani numër 2. Kishte edhe ngjyrë të zezë, edhe ngjyrë këtë ngjyrë, domethënë që është ngjyrë është ngjyrë roze, si roz, si nuk e kuptoj mirë tani, nude roz, nude në roz, diçka e tillë. Edhe kjo është goxha elastike, po materiali ka shumë të butë. Edhe ka këtë stil. Po ashtu të pjesa e gjoksit ka një sfungjer të hollë. Nga mbrapa ka këtë hapjen. Goxha e zeqme. Tani, produkti i tretë që më ka ardhur nga Nudita është kjo bluza, të cilën në fakt të zgjodha vetë, sepse me xhaketa do të jetë ideale. Po gjithmonë me xhaketa, sepse tek pjesa e gjoksit është rrjet. Është materiali te kjo elastik. Nga mbrapa ka një detaj shumë të bukur. Ka rrjet poshtë. Edhe ka këtë në form X-i.
Por ju do e shifni edhe veshur së si ri. Edhe është super për ta veshur me xhaketa. Tani, të tre ato produktet ishin të nuditës. Dhe siç e thash që do të kemi një discount code, doja lotu poshtë, ju të mund të porosisni direkt. Edhe të përfitoni ulje, por gjithsesi ulje do të ketë nga data 4 dhjetor, është e sigurt, besoj se kjo video në ato datë do të postohet dhe juve do të mund të merrni çdo lloj produkti që aty ka me skonto, që mund të jenë pijama, mund të jenë fusane nate, ka shumë produkte, kështu që hidhini një sy nuditës, edhe do ja lidh këtu website-in. Tani duhet të tregoj pak se çfarë kam bler, duke qenë se kishte Black Friday, në fakt mora 2 produkte. Kam marrë 2 blerje vetëm Black Friday dhe ato i mora jashtë për sitë online. Një ishtë serumi i Estee Lauder, duke qenë se përfitova me skonto, çmimin për një mund të merja 3 copë, një size normal dhe 2 travel size. Në mos gaboj. Edhe kam përshtyte të shka tjede që nuk më ka ardhë ende, por kur të video jo të regoj direkt. Tani, këtu, dhe kjo pakua që unë e hapa, më ka ardhë serumi Estee Lauder. Serumi Estee Lauder ju e dini që kushton sa në fakt, dhe në mos gaboj, unë mora 3 copë me çmimin për një që i binde dyku tek. A jo, nuk jam vetëm 3 copë, shikoni pak. Që ta hap kështu. Ky është seti e Estee Lauderit që mora dhe çfarë ka brenda? Shefni që jam gatuar. Duke qenë se porositatet e motrës, ngatrohen porosin e motrës. Atëherë, kam marrë larsin e fytyrës, serumi, që më shumë për këte mora gjithë të setin, sepse më mbaron, është në fund fare. Ky është serumi dhe kam marrë 100 ml. Është serumi bestseller, Estee Lauderit. Kremi i natës, edhe kjo është kremi për sytë poshtë, për pjesën poshtë syve. Dhe këto janë, që se keni rrudha, është loj, në që se keni rrudha, në që se do një regenerim të lëkurës, është një set shumë i mirë në fakt. Dhe ky seti ka kushtuar sa kushton vetëm serumi, dhe ndaj e mora, sepse ishte me ulje. Edhe bashk me setin e Estee Lauder, më ka ardhë dhe një dhurat e vogël. Ta afroj pak. Të cilën unë prita që të vinit ju dhe nuk e kam hapur. As seti nuk e kam hapur. Prisa që të vinit ju thash? Po, sot. Prisa që të ja tregoja juve. E shifni, kur flas me ju, më duke se kur vini këtu tek unë, në shpinë time. Ky është... është një shiri me moll, vanilje, yjet anis, kjo amber, nuk e di çfarë është. Shifni se lezetshme. Wow, që arome që ka njerëz. Ka aromë shumë, shumë, shumë të mirë. Shumë aromë mirë. Me që do presi ta ndezë dhe këtë. Tani, erdi momenti që të hapë kalendarin e Charlotte Tilburyt. O, sot. Shisa e buku që është njerë. Kam për të hedhë poshtë kur të kutinë. Shikeni pak çfarë detaje, shika. Edhe funksionon në këtë mënyrë, hapet pjesa lartë, dhe produktet që juve hapni nga sirtar, t'i vendosni lartë. Tani, si thoni ju që ta nisim mbarë, unë duhet t'i hapet gjitha tani dhe t'i përdorë. Dhe do të hapim sirtarin e parë, dhe të shohim se çfarë kemi këtu brënda, dhe unë duhet edhe t'a provoj që t'a shifni edhe juve. Dhe si që thash, në gjitha produktet e Charlotte Tilbury, doja të regoj dhe do ju sugjerën që se vërtet ja vlejnë apo jo. Tani, duhet të shpjegoj diçka, sepse mund të më pyesni pse keni more këtë kalendar. Ky është një kalendar i cili është disi i shtrenjtë, por është firma, një nga firmat e mia të preferuara të make-upeve. Edhe ju kam thënë dhe herë tjetër sa herë për make-up që do doja që të kisha të gjitha produktet e Charlotte Tilburyt, edhe besoj se do, nëse nga feedback-u që do marr, nga të gjitha këto, do të më pëlqejnë të gjitha këto produkte, patjetër që do i marr në vazhdimsi, ndoshta vash avash, por do i marr. Edhe është firma e mia e preferuar dhe ndaj vendosa që të marr këtë advent kalendar. Nuk është ideja thjesht të marrësh një advent kalendar dhe çfarë do lloj qoftë. Ideja është të marrësh diçka që të testosh, të pëlqej dhe
të kesh një qëllim pse po e merr këtë advent kalendar. Dhe qëllimi im është se unë dua të testoj këto produkte dhe t'i blej nëse do të jem e kënaqur në të ardhmen, që besoj se do jem e kënaqur. Tani, sirtarët janë shumë të lezetshëm. Lloj kokat los në top. Dhe ne do të nisim, opa. Tani do të nisim me hapjen e sirtarit të parë. E bim kështu live direkt. Okay. Oh, sot vjen produkti, vjen i mbështjell. Edhe produkti i par është ky lipstick tash. Edhe unë doja shumë që ta provoja në fakt këtë lip glossin, është një lip gloss. Është ngjyra nude që unë e përdor. Dhe të e provoj këtu me juve. Sa shumë që le shoka? Ka dhe një shije mente. Shumë i bukur është. Shumë, unë nuk e dalloj dhe aqë mirë, po e të shofë shkëllqimi që ka marë, edhe përveç shkëllqimis ka dhe pigmentin nude, dhe më përqeo shumë, edhe shia është mente, çuditshme që është mente. Dhe çuditshme. Okej, kjo ishte e ditës së parë në fakt, por unë po e nisë me ditën e parë, dhe do shta gjatë rrugës mund të hapim edhe dy në një ditë, pse jo. Bashk tani do të shihemi në videon e radhës. Kjo ishte një video e shkurtër, patjetër tani që do të kemi shumë video në javë, normalisht nuk do të jenë aq të gjata sa videot e tjera, por besoj se video e radhës do të jetë vlog i gjatë, sepse edhe mua më mungojnë vloget, edhe kanë lezetin e tyre dhe vloget. Okej, kanë lezetin e tyre dhe këto video, janë të shkurtra, plot detaj, informacione, por nuk ka si vloget. Ndërkohë që nuk e di se si juve po i kaloni këto ditë, vendoset pemën apo jo. Unë e vendosa, si që ju e patë e video e radhës, të video e kaluar, edhe nuk po e fikë më dritat. Nuk e fikë më, ja ku geni. Ja, gjithë ditë në ashturja, ja. Së bisha ka. Nga momenti që unë dritë, në moment që nuk pi në marrë që e fikë, sepse mund të bëjnë i zararë koko, ja. Shpresoj që t'jeni mirë edhe bashkë të shihim të video e radhës. Ju përshëfoj fort të gjithave, faleminderit për çdo koment të bukur edhe ju dua shumë të gjithave. Mua, shihim të video e radhës. Pafsim!